Afrim Berisha nga lagja 28 në komunën e Fushkosovës, thot se po e kanë të vështirë qarkullimin në rrugën Meshari. Ai thot se gjendja e rëndë e rrugës po i u shkakton shumë probleme. Rruga e pashtruar sipas Berishës po i pengon ata të lëvizin lirshëm. Jena në problem shumë të madhë se kena thmin me që në shkollë, kem banor që jënë smut, komunë jena konë, kena bo ankesë, na kanë thonë do të me pritë, sa me pritë, na do të me jetuet, do të me kaluet, do të me shkut me janë shkollë, do të me pritë me muja, me vjetë. Në shekullën 21, kjo është një marri shumë për një popull që jemi vetëm na pakica, këtu tash do të me pritë me muje, me vjetë. Qarkullimi po bëhet me vështirësi, sidomos për fëmijët, thot Njazia Shari, i cili e bën transportin e nxënësve deri në shkollë. Fëmija son dalin, do të me dalin që në ullë me pritë fëmijë mi marë, jo, do të me jaup, mësimi me jaup. E Adnan Islami theksoj se ka rase kur fëmijët nuk i lejojnë të hyjnë në shkollë për shkak të baltës. 3 fëmijë kam shkollë, qysh po mujna piqojna, kur po janë shumë i bret, kanë probleme në shkollë, se jo për ju bërtasin. Nështë adha ta kanë drejtë, se qashtu të bashkë nuk shkohet në shkollë, i përlynë. Banorët thonë se janë ankuar në komunë, e nga komuna kanë premtuar se shumë shpejt do të asfaltohet kjo rrugë. Ajo rrugë do të të Meshari është përfundu kanalizimi nga una e komunës. Mirë po, ne kemi një marveshje me Jomin, që ajo do të ishtoj 3 rrugë, bashkëpunim normalisht me neve, në asfalt. Nëse ata nuk i përfundojnë, atëre neve në metët dhe tyrë do të thotë që të ashtoj me zhavorat pjesë rrugës që është me baltë.